Për ne sot është një ditë realisht e veçantë pasi përmbyllim fazën e testimeve të projektit të Moglicës dhe fillojmë një fazë të re, atë të gjenerimit të energjisë nga burimet e rinovueshme. Dhe ka qenë një sfidë vërtet ku ne kemi pasur jo vetëm ekspertizën shumëvjeçare të Statkraftit, por kemi pasur edhe mbështetjen të gjithë kohës së shtetit shqiptar dhe në veçanti do theksoja të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjetikës, pasi një vepër e tillë madhore kërkon angazhim që në fazat e para të konceptimit të tij deri në fazën e përfundimit. Në vetvete ka qenë një projekt që ka qenë në respekt të gjitha standardeve ndërkombëtare, qoftë në fazën ndërtimore, qoftë dhe në fazën kur ne duhet të merrnim përsipër ndjekjen mjedisore dhe mbështetjen sociale për komunitetin me cilin e bashkëjetojmë, dhe kanë qenë gjithmonë investime paralele, jo vetëm për hidrocentralin, por edhe në ato masa mbështetëse që i është dhënë komunitetit. Në vetvete, diga e Moglicës është një nga më të lartat në botë në llojin e saj. Është me bërtham asfalti 167 metra e gjatë. Ka një rezervuar afërsisht prej 375 milion metër kubuj. Dhe sfida në vetvete ka qenë pikërisht gjeologjia e këtij mjedisi, ekspertiza që duhej dhe për këtë arsye janë përfshirë më tepër se 23 komisie të ndryshme me ekspertizën që kanë pasur për të realizuar këtë vepër madhore. Punimet e cilit kanë filluar në 2015 dhe sot ne jemi të lumtur që së bashku po markojmë një fillim të ri të hidrocentralit të rëndësishëm edhe në sistemin hidroenergjetik shqiptar, po markojmë pikërisht fillimin e gjenerimit të energjisë nga burime të rinovueshme. Do të doja që të përfshija dhe zotin Jeremy Saperia, drejtorin tonë komanduar projekti, që t'jepte një informacion më tej. Bypassed on the dam itself, but when you were looking at the height from when you came in, the banyo was 80 meters high, and then when you're looking at this one over here, we're 100. Dhe ardhur për në hidrocentralin e Moglicës keni kaluar edhe banjën që është pjesë e projektit të Devollit. So now we're 167 meters, so it's a big difference. Dhe diga e Moglicës është gati dyfishi i digës banjës rreth 167 metra në lartësi. Then you've also got the difference with this dam is the asphalt core. So we've got 5.5 million cubes of rock that they've just piled. Edhe ndryshimi teknik është që kjo digë është digë me bërtham asfalti dhe mushe material vendi, dhe kjo është karakteristika e veçantë që ka arritur në këtë lartësi. Then on the spillway itself, when you're looking down, it's actually 312 meters long. Edhe shkarkuesi sipërmi digës që operohet në raste emergjence ka një gjartësi rreth 320 metra deri në pjesën e shkarkimit të poshtëm. So the reservoir itself, for the capacity, we've got 370 million cubes. Rezervuari në nivelin e plotë është rreth 360 milion metër kub ujë. And on the banyo one we had 400 million. Ndërsa ai i banjës ka 400 milion si volum total. And you can see the difference we've got behind you. We've got a show of the houses, the 21 replacement houses that we had. Paralelisht me projektin teknik vetë janë realizuar edhe aktivitete mjedisore sociale, ku një prej tyre janë shtëpi zëvendësuese, 21 shtëpi zëvendësuese që janë ndërtuar në Moglicë. Also got 16 kilometers of roads that we've joined up to all the different villages, and you can see this is one of them going across here. Kilometra rrugë që rilidhin fshatrat që janë prekur nga projektet e Devollit. And then we've got 540 hectares that we've planted of rehabilitation. Edhe kemi rreth 540 hektar pyje që janë duke u mbjell si pasojë ndërtimit të Moglicës nga përmbytet nga liçeni. And all of this is with the collaboration that we've had between the government and ka qenë një yourselves. rezultat nga bashkëpunimi i ngushtë me autoritetet shtetërore. Would you like to take a walk here on the dam? Absolutely, thank you. We've had, at the peak of the time, we've had 2,500 people working on the projects, both sides were at the peak, and 500 or 2,000 of them were actually Albanian. Në pikën e punimeve në hidrocentralin e Moglicës kemi pasur mbi 2500 punësuar, nga të cilët rreth 2200 ka qenë shqiptar. Now we're down actually to 320 people, and 270 are Albanian we have working. So we're now just on the completion stages of the project. So by the end of the year, we hope to have everything complete here. Jemi në fazën finale të përfundimit të punimeve dhe brenda fundit të vitit planifikohet të mbyllen të gjitha punimet e mbetura të Moglicës. Now the operation
starts, right? We've still got some commissioning work and things like that which are ongoing. Janë duke u mbyllur punët e kolaudimit, por ka filluar gjenerimi prodhimi i energjisë elektrike. So it's a lot like the building. You've got everything looks finished, but there's just the final pieces we're just putting together and doing the snag list, making sure everything is correct. This is the spillway, what we were saying was 312 meters long. Kjo është shkarkuesi sipërmi digës rreth 320 metra. You have three different gates that you have over here. Janë 3 porta të ndryshme që rekomandohen sipas nevojës. Burga dali qenë. The lake is wonderful. We're at our peak now at 650 feet high. Ulbin e digës është gati 650 metra mbi nivelin e rrjetit të lartë. And for the phase of operation, we collect or check the weather forecast 9 days ahead to have control on the water level here. Sa I përket fazës së operimit kemi kontroll paraprak me kontrollimin e parashikimit të motit rreth 9 ditë përpara që bëjmë parashikimet e mbushjes dhe shkarkimeve nga So we will not go about the highest regulated level to have the safety of the dam and për ta komanduar rezervuarit në mënyrë të sigurt që të kemi parashikime të sakta se si do arritet planifikohet të arrihet mbushja. Kush është niveli I rezervuarit? What is the level of the reservoir? It's close to 648. Niveli maksimal është rreth 448. Tani është 448, maksimali është 450. We have more than 1 meter left. Yeah. 648 është aktualisht, 650 është maksimali. Domethënë jemi 2 metra poshtë nivelit maksimal sot. So the point, as you saw, for the spillway is to have safety. Edhe shkarkuesi sipër është pjesë e elementeve të sigurisë të digës për të kontrolluar nivelin e mëshit. Why these parts are not uniform? It is built up like this to step up, because if not, it will be have a slope. Okay, so it's in purpose, right? Yeah, it's done for excavation work, so it's easier to do the excavation Just work. to do it into steps so that to just reducing the flow. And it's a rock both inside all over here to stabilize the area, so it will not go down also. Pjesa e shkallëzimeve ka qenë një pjesë e Jo, lëvizimeve shkallëzime jo. I'm not talking about the escalation. I'm talking about these surfaces that are not covered. Yeah, it's fallen down. Yeah. What we're going to, as part of the deal, it would just be put. Good. Thank you. Thank you. Perfekt, të kalojmë tunelin, kanë edhe stacionin elektrik që është pjesë tjetër e rëndësishme e veprës, që do ta vizitojmë. Është tuneli Uji merret nga rezervuari me një tunel rreth 11 kilometra deri tek godina centrale që është 90 në kufirin e Gramshit në Korçë. Nga diga deri në këtë central janë ndërtuar afërsisht 11 kilometra të tjerë të cilët sillin ujë nga diga pikërisht në centralin elektrik. Veçantia e saj është pikërisht ndërtimi që është bërë më shkon. Është në vend të I pari ujit të saj në Shqipëri, do të thënë jashtë edhe kontrolli të Moglicës nuk të bëjë dot elimimi të banjës apo dhe nga I banjës nuk të bëjë këtë të Moglicës. Kemi marrë këtë të zotin Devollit, që është menaxheri operacional. Dhe kjo deklarat do t'i të duar të ki për sa I përket menaxhimit eficient edhe gjenerimit e energjisë. Okay, yes, she mentioned now we are in the tunnel and it's around 400 meters to go into the powerhouse command. Si që përmendje dhe Rigela, jemi brenda tunelit të aksesit për të godinën centrale që është 400 metra nga rruga nacionale nga hyrja. And there we have two units for electrical production, and
let's say the discharge of this is 60 cubic a second, 60,000 liter in a second we use to produce. Centrali Moglicës është përbërë nga 2 njësi turbina shprehësis, edhe kapaciteti i përpunimit të ujit është rreth 60 metrë kub për sekond, shkarkimi maksimal ku prodhojmë në maksimum. And this is connected, as you saw, to the dam with a 3.5 kilometer head raised tunnel. And the water head is 300 meter. Lidhja e tunelit nga rezervuari deri në centralë është rreth 11 kilometra dhe hashi i krijuar në rëndësia e ujit është rreth 300 metra për radian. And for normal operation, we will do a maintenance on this one once a year. So it will be operated once a year. It's around 450 kWh delivery. Prodhimi mesatar vjetor i centralit Moglicës është rreth 450 gigavator në vit, edhe mirëmbajtja planifikuar është një herë në vit. So this area here now is 25,000 square meter with rock, so it's removed. So it's Përmimet për hapjen e kavernës apo shpellës së centralit ka qenë rreth 25.000 metrë kub. compared to 10 floor high building. Edhe lartësia nga themeli deri në çati është rreth sa një pallat vjetkaç. Normal. If you want, we can go in the control room. Shkojmë tek salla e kontrollit që komandohet. So everything is going to work from here. Gjithçka kontrollohet, menaxhohet dhe monitorohet nga kjo sallë komandimi. And the main operation is done from Banja. So all things that happen here is also followed up from Banja. Por aktualisht kjo është fazë sallë kontrolli provizore, pasi menaxhimi normal i hidrocentralit bëhet nga hidrocentrali i Banjas. Kjo është vetëm për fazën e tallishme që kalon prodhim të përhershëm dhe pastaj do të kontrollohet nga hidrocentrali i Banjas në gjithçka nga analiza. Sorry, special për autoritetet shqiptare, veçanërisht Ministrinë e Energjisë që ka qenë me ne në këtë projekt që në fillim dhe ka besuar koha sa ne në zhvillimin e këtij projekti deri në arritjen e rezultatit sot ku filluam fazën e shfrytëzimit përhershëm në centralën. Më vjen mirë që jeni të kënaqur me bashkëpunimin. Në fakt kur ka filluar puna kemi pas probleme për zgjidhur për t'ju lehtësuar gjithë procesin, sepse ju e mbani mend shumë mirë që ka pas një sër hallësh të mëdha për projektin, edhe në radhë parë ndërtimi i rrugës, po edhe një sër çështje tjera dhe më vjen shumë mirë që e kam dëgjuar edhe nga drejtuesit e kompanisë që përkundër perceptimit në Shqipëri janë ndier më mirë se në shumë vende të tjera nga pikpamja e seriozitetit, e shpejtësisë dhe transparencës së qeverisë. Thank you very much. This port comes from stay for 50 years.